Ismet Munishi u shkarkuat nga klubi futbolistik Ballkani, pasi pësuat një humbje të thellë 4-0. A dyshoni se lojtarët ju kanë sabotuar apo tradhtuar? Nuk në asnjë moment nuk them që më kanë sabotuar lojtarët apo më kanë tradhtuar. Për krejt këtë maskarat që ka qenë atë ditë në suare, ki kom rezervat e mia. Por... nuk besoj që ka qenë... nuk besoj që ka qenë... këtu qëllimi të kjo ndeshje për... për shkarkimin tim. Edhe... është në rëndësi që kemi kalu shumë mirë Suarek edhe i mbaj. Në zakonisht njeriu i mon men gjonat e mira. Të pak të nune truni janë funksionon ashtu. Gjonat e këqia i fshi, shumë interesant, truni nuk i registran. Të une mesin vetëm kujtimet e mira, nuk e dit. Për që ato dokna kështu i ljumëtën, nuk vuj, jo, nuk vuj, mi mojt dikujna para 30 vjetë më ka bo keq, ose. Edhe njeriu duhet mi majt men vetëm kujtimet e mira. Edhe kur ki raport me dikon, muno me mu koncentru të gjanat e mira. Unë e kom rezervat e mia për krejt njerëzit që kom ponu ato për krejt asi, por ja u majt men vetëm të mira, do me thonë, i registrej vetëm të mira. Jeni mbështetë si kombëtare së Kosovës në futbol. Cili me ndoni së është futbolisti cili vlerësohet më shumë se që e meriton, e cili është aji që nuk vlerësohet atë sa e meriton? Futbolisti që vlerësohet më shumë se që e meriton në kombëtarën e Kosovës, më duhet me thonë është Adrenu Iju. Ka dhonë kontribut, ka qenë futbolisti jashtëzakonshëm edhe krejt këto, por... na, nuk i bojnë anerat dhe në iut nëse e thirim, ato e grumbullojnë atë 2 ave dhe i lunë vetëm 5 minuta ose 10 minuta. Na, atë venë, atë zbrastin, duhet me shrydzu për një lejtar 3, për shembol për Mirlin Dakun, i cili është në super form, është në ekspanzion. Ka bo revolucion edhe në këjtë futbolin evropian, për 18 ndeshje i ka dhonë 21 gol, është dishka jash zakonshme. Ma erët ka qenë një sezon, ma erët Blendi Baftiu, ka qenë me 20 gola si me sfushor. Do me thonë, rallë ndodhë një herë në 30 vjetë një me sfushor, mi dhonë 20 gola. Edhe, këtu do me thonë, a lojtari maj nëmvlerësum në kombëtarën e Kosovës, se pequj kombëtare, ma si pithu kombëtare, sepse në këtë termë gramatikor i kom rezervat e mija, po është Bernard Berisha. Bernard Berisha ka meritu minutazh ma shumë, Bernard Berisha ka meritu me lujt ma tepër, Bernard Berisha lunë në një kompeticion njërë zakonisht serios, është Premier Liga e Rusis, edhe lunë Ahmat Grozni është një skuadre mirë, edhe është futbolist që i kam rritë gjonat me punë, njërë zakonisht i motivum, edhe unë shpresoj që na Bernardin me nxerë më të mirën edhe me integru më tepër në 11-shën e parë. Faleminderit.